një njeri ullë në një qoshtë të një restoranti, gjoj një fletore të vogël me një laps dhe filloj të shkruante. Plaka mendoj se ai po i shkruante letër në nësë ti, fëmija mendoj se ai po vizatonte, tregtari mendoj se ai po bënte bilanci, nëmpusi mendoj se ai po llogariste borxhet. E shihni, të gjithë njerëzit i interpretojnë lëvizjet, gjestet dhe veprimet tona sipas mënyrës së tyre. Andaj, mos i bëni padrejtësi askujt, mos përgojoni askën, mos ju depërtoni njerëzve në qëllimet e tyre. Bëje të mirë, të duhur, sepse nuk do të shpëtosh nga fjalët e tyre. Qofsh edhe me kuror arë në kokë. Një burri të mirë i lindi në zemër që të hap një puzë buzdrukës me qëllim që kalimtarët të shuanin etjen për veten dhe për kafshët e tyre. Të gjithë ata që kalonin pranë puzit dhe shuanin etjen me ujin e tij të ftohtë e bekonin njerin e mirë. Ata kishin vuajtur aq shumë nga etja në atë rrugëtim të gjatë saqë ai puz u ishte gjetur në ditët më të vështira të verës. Kushdo që kalonte aty pranë përmente cilësitë dhe virtytet e atij njeriu zemërmir që kishte dhënë një kontribut kaq të madh për ta. Ka gjetur vendin më të përshtatshëm për ta ndërtuar. Ai njeri meriton çdo nder dhe vlerësi. Një natë, një kalimtar nuk e kishte vënë pusin dhe rrezohet brenda atij duke humbur jetën. Njerëzit që dëgjuan thanë: "Kush është ai që ka për këtë pus këtu more? Po pse këtu ndërtojnë pusët? Këtu ku kalojnë njerëzia? Po as i ka vajtur mendja që ndonjëri mund të thyej qafë në pusin e tij? Po a harxojnë gjithë ato para në një pus të tillë xhana?" Prandaj, edhe një thënie urt thotë: "Dirigjenti, pavarësisht se e dirigjon orkestrën për kënaqësinë e publikut, i duhet u kthejë shpinën atyre."